Sot, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, në zbatim të nenit 20, 23, 168 të kodit zgjedhor, nenit 281 të procedurës penale dhe nenit 326 të kodit penal të Shqipërisë, vendosi të bëjë kallëzim penal për 76 antarë dhe numërues të parë të grupeve të numërimit. Në bazë të provave që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve administron, 76 komisionerët të nivelit të tretë kanë konsumuar elementë veprës penale të parashikuar nga neni 326 i kodit penal për falsifikimin e materialit zgjedhor dhe rezultatit të zgjedhjeve. Ndryshimet e konstatuara në tabelat e rezultatit janë në një masë të tillë që nuk sjellin pasoja në rezultat apo në pavlefshmërinë e zgjedhjeve në zonën zgjedhore, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i bën thirrje prokurorisë që të hetojë edhe të çojë përpara drejtësisë shkelësit e ligjit zgjedhor.